Fermerët në Fier paralajmërojnë protesta deri në bllokimin e aksit kombëtar Fier Tirana dhe thonë se janë prag falimentimi. Kjo për shkak të një fare të domates e cila ka rezultuar e prishur në lidhje me drejt për drejt me kolegen Elda Ballja për mësuar më shumë. Elda, përshëndetje. Të përshëndes Klodi, në fakt të gjithë fermerët të cilët nuk kanë gjetur mbështetje nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural kanë paralajmëruar që ditën e nesërme do të mblidhen të gjithë në një protest. Protesta do të zhvillohet në fshatin Samatic, rreth orës 10 të mëngjesit, ndërsa do të marrin pjesë jo vetëm fermerët e zonës së Fierit, por më tej edhe të Lushnjës, Divjakës apo edhe të zonës së Beratit. Kryesisht do të jenë pjesëmarrës ata fermerë të cilët sikurse edhe ju e that, kanë mbjell në serat e tyre llojin e domates ose zgan, e kemi trajtuar edhe më herët në kronikat tona, ku fermerët janë ankuar që nuk kanë marrë prodhimin e duhur nga ky variant i domates dhe për këtë arsye kanë shkuar drejt falimentimit edhe për pjesën që Ministria e Bujqësisë nuk është interesuar për të kontrolluar pikat e shikjes së fidanve, por nga ana tjetër edhe për pesticidet që ata përdorin në serat e tyre, që sipas fermerëve janë tepër të shtrenjta. Sikurse e tham, ditën e nesërme protesta do të zhvillohet në fshatin Samatic, ku kjo zonë njihet që ka një numër të lartë fermerësh që kanë mbjell prodhime në sera, por pjesëmarrës do të jenë fermerë të 10 fshatrave të zonave të Fierit, të Lushnjës dhe Beratit, ndërsa do të ketë edhe fermerët të tjerë që jo vetëm kanë mbjell domaten ose zgan në serat e tyre, por edhe prodhime të tjera dhe që nuk gjejnë një mbështetje nga Ministria e Bujqësisë. Në fakt, sipas fermerëve dhe ekspertit të bujqësisë, protesta, nëse nuk do të ketë një reagim nga Ministria e Bujqësisë gjatë ditës së djeshme, protesta do të ketë një vazhdimsi, do të përshkallëzohet duke bllokuar edhe rrugë nacionale të zonës ku ata do të zhvillojnë protestën, apo edhe duke u drejtuar drejt Tiranës përpara Ministrisë së Bujqësisë. Protesta fillimisht do të zhvillohet në ambientet e punës së fermerëve, pra do të nisë pranë serat ku fermerët prej vitesh punojnë për të mbjell problemet e tyre, më pas të kumbullohen në fshatin Samatic, aty ku protesta do të vazhdojë, ndërsa do të ketë pjesëmarrje të nga Fieri, fermer nga Fieri, nga Lushnja dhe nga Berati. Për më tepër, Klodi, le të ndjekim të çfarë thot vetë eksperti i bujqësisë dhe fermeri Ervin Resule. Fermerët në kushtet vështira të aktualitetit, situatës dhe në vazhdimsinë e gjithë këtyre viteve të pambështetur apo të diskriminuar në krahasim me rajonin, ka vajtë një pikë në cilët gjendën përballë falimentit tyre. Nesër, në orën 10, pra ditën e martë, në orën 10, si fillim pranë vendit tyre të punës, në fshatin Samatic, zhvillohet një protest ku janë pjesa dërmuese e fermerëve të serave në djenin tuaj që kanë pas edhe problemet më dha përsa i përket farës famshme të ozganit, ku Ministria Bujqësisë është mjaftuar vetëm me një njoftim duke ja hedhur fajin fermerit, dhe asnjë lloj dëmshpërblimi dhe asnjë lloj marrje masash për sa i përket vënies në eficiencë apo rimbjelljes përsëri të serave. Nesër janë fermer të serave dhe fermer të blektorisë. U bë tashmë që prej muajit prill që drithrat inputet bujqësore, drithrat për blektorin kanë pësuar një rritje të tmerrshme në krahasim me vitet e tjera. Mos të harojmë që sot çmimi i misrit është pothuajse çmim rekord që ka pasur Shqipëria në këtë periudhë kohe. Nesër protestojmë gjithë për sa i përket jo vëmendjes, jo suportit, jo mbështetjes të qeverisë shqiptare apo të Ministrisë Bujqësisë që është aty. Atëherë minimalisht janë 10 fshatrat përreth të cilët kanë do marrin pjesë në këtë protest, por nuk përjashtohet, kemi edhe nga Lushnja, nga Fieri apo zona tjera jashtë Samaticës. Ajo është bërë një si një simbol, duke qenë zona më e madhe e Shqipërisë e serave të përqendruara, dhe është bërë si simbol për protestat. Kjo është një protestë e parë, e cila më vonë, nëse nuk do kemi veshin edhe zërin e qeverisë shqiptare, do kalojmë për shkallëzim.